Me njëherë pasi mbyllet kapitulli flakëve të zjarrit në njësinë e anës së Malit, duhet menduar se mund të shfaqen përmbytjet. Kryetari i kësaj njësie Arbenceni thotë se është bërë një studim i zonës dhe do të nisë puna për çeljen e kanaleve, të cilat bëjnë kullimin e ujrave. Ne si njësi administrative bashkë me bashkinë me specialistët e tjerë, edhe në bashkëpunim me kryeplest dhe me sidomos me drejtorinë e bujqësisë afër bashkisë, pranë bashkisë, ne kemi bërë të mundur përveç se kemi hapur vjet disa kanale shumë problematik të cilat ndikojnë në zbujtjen e largimit, domethënë është në largimin e ujrave, sepse përmbytjet nesër mund ta ndalim. Kemi bërë hapje të disa kanaleve, sidomos në fshatin Obot, në fshatin Oblik, vitin e kaluar. Kurse si vjet kemi ngritur një grup pune bashkë me punojësin e drejtorisë bujqësisë dhe me kryeplest dhe me disa specialistë të zonës, të cilët e dinë më mirë terrenin se ku duhet ndërhyjmë në kanalet dhe së shpejti shpresoj brenda muajit shtator duhet të fillojmë për hapjen aty në kanalet si kemi evidentuar ne si njësi bashkë me specialistët që të bëhet e mundur, domethënë sa të paktën të largohen ujrat sa më shpejt nga përmbytja. Ceni tha se ndërhyrje është parashikuar edhe në përrenjt të cilët sjellin prurje nga mali të Araboshit. Gjithashtu do të ndërhyjmë edhe në disa kanale ne mund të çojmë në përrenjt që janë problematik, domethënë si dalin furishëm, se edhe këtë fenomen e kemi, si kemi edhe pjesën e tjetër të zonës e cila nuk përmbytet, por ka nga shirat ka prurjet të shumëta nga prejt malor, që vinë nga malit Araboshit. Pavarësisht punës që mund të bëhet në territorin e njësisë administrative anë malit, kryetari Arbenceni tha se përmbytja lidhet direkt me keq menaxhimin e digave. Menaxhimin e përmbytjeve nuk varet në dorën tonë, sepse ajo shpeshherë edhe për mendimin tonë, ajo është bërë nga keq menaxhimi i kaskadës së drenit i digave të hidrocentraleve. Muaji shtator është parashikuar kohë ndërhyrjesh intensive në kanalet kulluese në fshatrat e njësisë anë Malit, e veçanërisht në Obot, Muriçan dhe Velinaj, duke u nisur nga eksperjenca pesimiste e viteve të shkuara.